Në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi ka filluar kampionati i pavarësisë ku marrin pjesë shkollat e mesme të Bashkisë Shkodër dhe njësive administrative. Antonio Shabani, specialist i sportit në Bashkinë Shkodër, po ndoditur se ky kampionat do të shtrihet në harkun kohor të 3 ditëve dhe organizohet në kuadër të javës së pavarësisë, disiplinën e voleybollit. Bashkia Shkodër organizon kampionatin e pavarësisë për vitin e 4 rresht. Pavarësisht se vjet ishte periudha e Covidit dhe ishte pamundësi nga faktor tjerë mos organizimi. Këtë vit marrin pjesë 11 gjimnazet e qytetit Shkodrës, gjithashtu edhe të njësive administrative. Janë 11 ekipe djemësh dhe 8 ekipe vajzash pjesëmarrëse. Aktiviteti është mënduar në formën e 3 ditëve, ku ditën e parë janë garat e vajzave, ditën e dytë garat e djemëve dhe ditën e tretë, datë 24, janë finalet. Organizimi i këtyre aktiviteteve evidenton nevojën e të rinjve për të marrë me sport, bën të titu Shabani, ndërsa të tregon disa nga aktivitetet më të preferuara nga të rinjë gjatë këtij viti. Na përgjatë vitit organizojmë aktivitete rinore dhe sportive, si që është beach volley gjatë verës, organizojmë festivalin e shahut që është në periudhën shkurt mars, që fillon nga 9 vjeçare, gjimnazet dhe pastaj kalon në nivelin profesionist ose veteran, siç mund ta quajmë. Në nëntor kemi maratonën e pavarësisë, pavarësisht këtë vit prapë për shkak të Covidit po ishte problem puna e pjesës së kalimit kufinit, sepse maratona është Shkodër Ulqin, por shpresojmë që këtë vit kena dhe aktivitete të reja rinore dhe sportive më shumë. Në ditën e parë të kampionatit të pavarësisë në disiplinën volejboll u përballën nxënësit e shkollave 28 nëntori, Agjon Karma, Pjetër Mëshkalla, Jordan Misja, Luca Graja, Koli Dromeno, Maria Ndihmëtare dhe Osokuka.